Rike Roci I tregon numrin e recipetave ndjekësit në Instagram. Pavarësisht se është këputur nga media, Rike Roci vazhdon të jetë një ndër vajzat më të komentuara dhe më të kërkuara në rrjetet sociale. Së fundmi përmes një postimi të bërë në Insta Story, Rike ju ka dhënë mundësinë ndjekësve të saj ta pyesin për çfarë të duan. Një ndër ndjekësit I ka bërë një pyetje që për shumë njerëz mund të konsiderohet e sikletshme. Çfarë numri I ke recipetat? Një pyetje të tillë Rike I ka dhënë një përgjigje epike. Sa syt që të pëlcasin, ka shkruar ajo.